Atëre, Juli është në shtëpinë e vet duke fjetur gjumë. Po prito të zë gjumi, bre. Për 30 sekonda do të zë gjumi ty e tiun. Numëro. 1 2 3 4 5 6 7 10 20 30. Juli ka fjetur, ju lutem, është në gjumë të thellë. Na i fikë çik dritat. E ulim pak drita që të flej gjumë rehat tjetri. Zakonisht kur i Zoti shtëpis fle, vjen ai tuti. Fisian, ke ardhur në shtëpi për të vjedhur. Por, si që ndodhë në gjdo zanat, ka momente që ka përplasje. Kemi dhe një tjetër ajdut që po hynë në shtëpi. Ai është skifteri. Oj, zot i shpis! Si zajnë zjumë! Si shki zajnë një rëpt? Sa bona! Si kalove, bosi? Sa bona! A mund të afrojnë atë si këma afrë? Afroj si më distancë, afroj! Se më duke shka zajnë një rëpt, rëpt? E në ti... Rëpë të shprej se figurë kështu ka zoni se fëtara pa me mdukësh, e? Si shkjo vetën ka si trash. Se fshien pas aty në sëzëve. Ue, se të bërë, e? Ku jemë, rëpë? O, se bërë, e? Ku jemë, skiptirë, ku jemë, e? Se bërë. Shhh, në vizi kraut. Se të bëha më rëpë? Ta vem zhjumë. Me si të melodije të zhjumë, zhjumë jo le për ushë, pa e të këti. Jo, me si të të bërtit me jam të zhjumë këtë palatin, thujë, rëpë. Se të këtu më rëpë? Më rartë punë, thërë. Po, kësë dhe në prodë të time për zhjikatë? Se të thonër? Po, më rëpë. Po, ti ke hy me vjedhër? Jo, zvjedhë, ka marrë me bërë certifikatë. Nuk vjedhë ti? Se nuk vjedhë ti? Nuk vjedhë, mërë. Po këtë personajin si bëti se ke vjedhë në kur, a? Po më falë, i thuet Ferrarit pëse për ke vjedhë Lamborghini? I thuet Versaces pëse për ke borë Gucci-n? Ne i na bretë do zigarë. Po se të thonër, po ne i na lasionër, si kjo ka rëndësirë. Ne i na Unix, Unix. U, arrua me thonë. Parë se të pysë se i kalot dorës të tënë dhe të virqër, po isha të e shpia Benamete, rrë? Po, po, se unë shkaj në përkëshu ministra, shë figurë pjesë në altë, anë e ka Milano, rrëti. Po, mu më thanë shko se këtë këtë ka shumë lekë, rrë? Ku ke hyke shpia Benamete, ajte? Po. A vo dhe zjojë? Leshtë. Mirë që s'modha, për kur dole s'pëzje për të folin, rrë? Se të folin? Po ti, mor, hajte, mosë figurë, mosë pyte. Se të po, mërë? Ta përqurë. E, sëfë shmu. Sëfë shmu. Sëfë bosi galasi. Mos i vebo të zhumë që shtu njerëzit. Jo, kam frisa, kur bërtas i këshru, vdesin në gretar figure sëhen ma. E, sëke, sëtë ka dodhë kraut? A, sëfë sëtë palatin atë e? Po. Po, hypa më rëmë natën, më katë katë për tubi shkarkimit, re. Po? Hy pa tiri, më katë katër, hy në balkon, me ka sa vidë, hapa derën, e në ufota mrenë. Shkove se aty ke dhe ma zhjumit me papër në i zhjo, u s'ju i zhjot i shpejsa. Si të fulë? Por, mu s'ju i zhjumë si kur mushin në njoni pistoletën, e në tune me vrat pjashtë të figurë. Po, shava aty për koridori, për balkoni, u kapa për zhjus sekundi plasë në tokë. Po? Po, pëse ka të shpejt? Isha kap ke hia tubit. Si të fulë? Po, rëpë të shpejt barë. E nësë që kja hona, si kja hona në figurë, të gënjen hia hasë. Të gënjen në figurë, se kush ja kishtë e zgjitha të vidat hijes nuk e dihë. Shiko të është botë, me sëndë se edhe ti e eksidenturë, u thëmë të bëjmë e kompromis këte ardhje të sëtë. Si me bërë? Të bëjmë e teksobi shift. Por, gotë jamë, se do teka shift?
varinash të dush. Po, po. Tek sa bis. Po, më shiftën te pa më sekund. Po, sekund, ot. Tek sa bis. Shift. Po tani her figur, pret se kam si të gjithë ata man. Ani. Tek sa bis. Ani her figur se kam si të gjithë ata man, pret. Tek sa bis. Shiko, un po më pa lëviz, lëvizit i sa ti organizon. Sa sa. Tashi, di moldave, ruse, serbe. Kena dy serbe edhe një greke. Kena katër kasaforta, bëjnë tetë jasha kasaforta. Unë se di sa gishta dasha me sjetër figurë, se se maj menë se tashtë. Sa gishta ke këtu morë? Po e ndaj unë, po e ndaj unë. Njeri në të majtë, tjetëri në të tjatë, oke? Se a tharë figurë? Po shiku shkra o i majtë morë. Se a tharë figurë? Është një Europë që në flitë veshë. Po pra unë zithnisa, zithnisa të më fëllë Vera Grabowska në figurë, ka i apë që e kam tarë unë, do të këtë prapë në veshë. Ka shqeci Dilanej, unë për rikë te. O, mirë, me kontrolu, me shpëjnë. Po patë, po pere certifikatë për të si e duhet, se du me marë prorën t'i budalës. Hajde arë figurë. Kurse, ka sa fortën të njësë për shërë lokacion, se kam si e li shok tu. Mirë, një gjë mua figurë. Duhet me pas shumë kujdesër figurë, si kur dhjetë shkë shpëja tjetërit, duhet me pa mos ka në jarë ma afer. Se? Po, se të shtejnër. A se të bëjt shtrif? Shtejnër, shtejnër. A, shtrif, sa se të shtrif, sa smart je, moro, pje smart, e? Zjo, se këtu i majnë zakonisht. E, je shumë smart, po të them. A? Je smart, rop. Unë jam ama gëzja shta trashash, qa smart e to të tajnë. O, bëdall, thash smart je me shumë... iPhone-er? Po. Po, se shumë po. Jem Android. Po. Jem Android 9.2. Se të thonë, e, o figur, du të me jam sef pistoletën e figur. Shem. Jam sef si këne poshtë kravatit. O. O. O figur. A thu këna hymë në e repartë natë, o sa këna hymë shvitja të shvitja, se në të borë. Se më duket sikur si deja vu da thështatës. O. Hajde për këtej, hajde këtej, së në vraurët. Lërgoj për... Heshi, heshi, heshi. Heshi e figur. Hajde. A iki, bro. Ka dali më figur, se unë me zi hypa. Unë kam hypa dera. Po, me... Po. Me se selëcje. Me selëcje shpisë. Ja kisha vjedhë, bro. Se të thonër. Po, po, përdor aplikacionër. Jo. Po, po. Sa? Aplikacionër. A sa re? Aplikacionër. A sa skjurë? Aplikacion në në trojit mërë. Se të falë, rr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 
Shiko, unë thep dali, rëpë sa së zhu, kësë kjo është me armë, këtë ju... Më diqon vetëm Juli dhe publiku, ju të dy ngrini, Jul, zjou, diçka po ndodhë dhe shpinë tënde. Levizi, mos levizi, rrisi statuj. Happy birthday to you, Tanta Guri Ate! Happy birthday to you, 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 Hey, Po vasha se merë në vesh se vetë, s'ke në bëjmë më mërzletar. Qëtë si ti? Qa e një, kush e një, qa? Qiko, kërë arë për vizit për shpire e Po, ka 50 vjetë në shpima, është pala dikose në veri, qa? Su bom marë ka 50 vjetë në ta marë për vjetë për shtetë. Qiko. Ej, a dju duke më gjasi budalën ju? Po, rëp të shpës, po. A këtë më kërë arë me vijë edhe këtu? Shht, Skifteri, unë dhe skifti,
jemi shok të gusht, kemi ardhë dhe me taku shokut tot ty, pra, si... Ja, vërda, nuk jo kam asë shok, asë shokja si gjo. Keni ardhë me vje... E, një gjo, nga jeni ju dyje, nga jeti ti. Unë jam ga lush, jarë, ofte bërë. Lush, jam? Po, ti, po ti? Unë pa kesh lasit a figu jam ga la... Nga Labëria. Po, Labëria. Prejt, prejt, e hej Labëria. Jemi shokë, la lutë, sërë. Prejt që Labëria ka, Labëria shë madhe, plakuje, ta mam, ta morin vesh. Karavastaja. Karasuvaja, figurë. Nga Lapardaja, Lapardaja. Majte me vetëm fillimin, e? Po, po, po. Karavastaja, thashë, për vajlesh. A, me. Edhe unë jam ga Shanqi Vastaja, të më thë ga Lushe. Po, o, pra, edhe jem, falë, me qa merë një u 2-7-dimi? Unë jam një poet. Unë jam interior designer. A, bërë një, pra ne keni ardu, për me bëjë qik dizajnë në shpisë. Jo, po shikote, se kemi një katit e dytë edhe... A, qartë, po ti qa shkrundi që e shkem të ardi? Unë jam... Kena bo dhurata, ke... Po, unë kam libri që kam shkujtë, për jetë... Ja, ja, kena bo dhurata, kena bo dhurata. I sekot, drëpë të botrat? I sekot, po? Po? Ja, pra libri që të kam dhuruar? E, është libri ima, djali. Pse ti e presh zogaj? Jo, nuk jam presh zogaj, pa është libri ima, që është kushë... Presh zogaj. Sa thuës, pa ti që ka alfabet kreder figur, s'di ka me ledzu. Pse, së thësh? Presh zogaj. Ja bërë, ka presh së, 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 hë bashk, presh! O shërë, rëpë të shpejt, presher, me shë, presh zogaj! Bërë! Ti mosë mërzitër se bëjmë prasë, nuk ka gjallë. Po në shaka përbëri, mërëm, që të së... Qo? Qo? Qo, ato të zonë, qo? Qo! Qo? Qo, qo? Qo dhe ti, së s'kenar... Qo dhe ti, qo? Me nejtë gjatë. Qo, qo mërzitëni, qo? Bledi ja do lek dhe meri me vete se si du farë do lek. Meri ja do lek, shvet. Ta shi edhe erë, keni ardhë në vjetë tu. Jo, nësina suna legjena se lek dhe hudhë me orkestrës. Del parë, e së para, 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 para. Edhe erë, ta shi, t'ju themi gjo, t'ju themi gjo. Që? Keni ardhë kotë. Pse? U s'kam asi lek të vaj. Jo. Asi lek. Gruja mërë. Ha? I iku e mori gjitha gjonët e mija. Gruja jota? O figurë, ta pasamorra e ndukë. Qika shokë, hukë është bine. Oshë ari i kamuflum njeri. Qarë, ta është i mori gjithat mijat më plakë. Mori legët, mori shpinë, mori makinën, gjithat mijat i mori iku plakë. Qarë, thuë? Iku. E në jë imja, dashnore si gisha, mi mori gjitha në iku. Gjithë tuja te? Por, pëse që të morim atë? Bëthën zjoksin, gjitha, unë ja pa ta bo figurë, në higurë, e. O, plak, ata në vetat, më përja ke bo ati, të shim vje, kesh, të shim vje. Skam, skam, skam lek. Ta shim fali sekund, që ose ju vidhni lek, o vidhni gjona, si do t'i ndani ju, plak? E ndajmë barabar tër 50-50-50. Unë jam 52 i 3. Edhe jërë, ma janë lekte mija, ma si 50-50-50. Po, të fusim pjesën në të e figurë, mësë lesin në shumë e legjena me të loni ashtë në të erë. Mje, dakord, okej. Tashit, që mos t'ju kapi policia, unë do bëjë sigur t'flej atje, dhe dujoj dhe ikni me brapë, se që i keni qurënat mirë. Shumë e, pas kanë deklasion të me të loni të ju pa lekër figurë. Si, po nësë i ki me vrapër. Po të vi policia, varilevë. Si duhet zjetë të vjetë më përë. Që të thonë, ti ikim ne me frapër? Po me frapër të ikim që. Po që të vërë e figurë, ne të ikim me frapër? Po ju dy po të ikim me figurë, po që të vërë e figurë? Po ne të vjetë kretë Shqipërinë, se të ikush me frapë, ta politikanë, e të ikim ne se vjetë për bukoja. Për bukoja më rapë fika, edhe jertë ashtu, po shkoj me frapë gjitha ti. Po e ka pas Karim Benzemaja, pare jave ju ka vjetë shpëja më smajnë, dhe ta bëjë dhurat bërë azari jota, re. Nuk e ka marrë gjithë për të fëjë, ka marrë gjysë. Karim Benzema! Si le, nuk i le këto, dhe, nuk i le këto. Majt Benzema në ti, e ne jave më të fëjë. Dojë edhe të fëjë, vetë kalako në duplek!